Ngordhja masive e pulave në Durrës, sipas OI gripit të shpendëve, është reflektuar në rritjen në çmimit të vezëve, të cilat ditën e sotme janë tregtuar nga 25 deri 30 lek për kokër, nga 18 lek që shiteshin rreth 10 ditë më parë. Shtrëngimi i këtij produkti është një nga arsyet e rënies së fuqisë blerëse, por jo vetmja, pasi konsumatorët nuk e fshijnë frikën për konsumimin e vezëve. Konsumoni vezë gjatë kësaj periudhe dhe pula? Ja. Asnjëherë në botë. Asnjëherë në botë nuk e ashtu. Kam frikë. Si marrë dleki? Po i shesim me 280, me 300 njërë dhe ato, po jo asnjëherë nuk i marrë. Një rritur të mime? Shumë, shumë. Te katunarë teja me 300, me 400. Këna muaj mi kjenë të zëtëra, që ta e hemi një të financeve. Këna muaj mi kjenë të zëtëra, që ta e a kanë mendo, a kanë mendo, kështë amin doa. Po të shmimet e vezve janë rritur? Jo rrit, jo rrit, shumë jo rrit, 100%. Nga në tjetër, për tregtarët e vezve që pranojnë rritjen e çmimeve jashtë mikrofonit, nuk ka arsye për frikë. Njëra prej tyre sjell në vëmendje vitin 2012, kur e njëjta situatë përsëritur nuk ndikoi në rënien e fuqisë blerëse, ndërsa thotë që i konsumon vetë këto produkte, si vezët, ashtu edhe mishin e pulës. Shitja ka rënë pak e vezëve. Besoj se është nga çmimi, se është shumë i lartë është rrit, për shembull veza ka qenë me 200 lek, ka shku me 300. Unë për vete e përdor, jap dhe fëmijës vogël që e kam 15 muaj shnipin, e përdor edhe mishin e pulës, sot për shembull kam bë pulën me patate. Në 2012-ën, që ka ran gripi shmendëve për herë të parë që nuk ishte një gjunë ndonjëherë dhe kishte shitje. Se nuk u transmetonte ke njeriu. Ne kena hangër gjithmonë, do me tha nuk e di dhe shqitja ka qenë biles ma shumë se tashti. Filoj pashka pastaj se ishte kjo periud kohë, fillur njerëzit masivisht duke marë. Ndërko, ditën e sotme po vjon largimi shpendve të ngordur nga stabilimenti për t'i groposur, dërsa nuk është të mundur për caktimi numrit të sakt të tyre.